Kosova nuk shkoi më shumë se barazimin e takimin e parë miqësor, historik, i cili ishte dhe njohja zyrtare e futbollit të këtij vendi nga FIFA, Federata Ndërkombëtare e Futbollit. Në stadiumin Adem Jashari të Mitrovicës në një atmosferë të zjarrt, vendasit barazuan 0-0. Takimin e parë miqësor të njohur ndërkombëtarisht kundër Haitit, Kosova vinte në këtë përballje me disa lojtarë të njohur si Ujkan i larguar nga Shqipëria, por edhe Loret Sadiku që ka premtuar të rikthehet në ngjyrat kuqezi, Ilir Azemi që ka refuzuar Shqipërinë, Ardian Gashi që ka mbrojtur ngjyrat e Suedisë, talenti Bersan Celina i Manchester City-t, futbollistët që luajnë në Gjermani, Faton Toski, Albert Bunjaku, Enis Alushi dhe Fanol Perdedaj. Pjesa e parë e takimit ishte barabartë pavarësisht se rastet më të pastra u takuan kosovarëve, ku Bunjaku dhe Azemi nuk arritën të gjenin rrjetën për të kaluar kombëtarin e tyre në avantazh. Në pjesën e dytë Kosova dominoi tërësisht përballë modestëve të Haitit, por asnjë nga rastet nuk arriti të konkretizojë me gol. Gjithsesi, pavarësisht rezultatit, kjo ishte edhe ndeshja më e rëndësishme për futbollin kosovar, për njohjen e tij në arenën ndërkombëtare, pasi për herë të parë ishte një takim i organizuar dhe i njohur nga FIFA. Pak më parë, kjo e fundit lejoi Kosovën të zhvillonte disa ndeshje miqësore, por me disa kushte, ndikuar edhe nga Federata Serbe, mos zhvillimin e përballjeve me kombëtarët fqinje, si dhe zhvillimin e takimeve pas simbolit të saj, himnin apo flamurin.